Thomaj Cengo është një moshuar nga qyteti i Korçës, e cila ka vendosur të blej paraprakisht drutë që i duhen për ngrohje gjatë dimrit. Ajo tregon për syri televizion se ka blerë rreth 7 metër kub dru, me çmim 65.000 lek të vjetër për metër kub, ose thëndryshe, rreth 20.000 lek më shtrenjtë se një vit më parë. Drune kemi marrë 2 fish, e meni me 35, 65. Kam marrë 7 metër me 65. Do t'i prisëshe, do t'i qashe, do t'i... E moshuara tregon se parat për druti ka kursyer nga pensioni, por rritja e çmimit të druve, energjisë dhe produkteve ushqimore ka vënë në vështirësi atë dhe familjen e saj, e cila ka nisur të marrë para borxh për të siguruar jetesën. Nuk uroj më dot, me gjërat që po marrim shumë shtrenjtë. Çfarë të marrim më përpara? Ilaçe, tahama, drita, ujë. Telefona. Por tek sa e moshuara Cenko ka mundur të siguroj lëndën e parë për ngrohje e ndë panisur dimri, familja e Gim Serianit, dimrin, duket se du të kaloj pa ngrohje. I moshuar i thot se të vetme të ardhura në shtëpi, janë ato të pensionit të ti prej 15.000 lekësh. Këto para nuk mjaftojnë për të siguruar ushqim për antarët e familjes, da e si pas e Gim Serianit, dimrin du të kalojnë pa ngrohje. Po ku kemi ta katë ne ti marim të dru? Si do ja bani, duke që se vjen dimri e dimri është jashtë për në korë? Dori më të vdesim, si na japë zoti, qa të bëjmë? Ende pa nisur dimri, çmimi i druve në korë që ka shkuar në 75.000 lek për metër kup, përfshirë këtu kostot e transportit deri në banes, por si kur të mos mjaftoj shtrendimi druve, për këtë lëndë korë që apo hasë në vështirësi, në një mbledhje të pak ditëve më parë në prefektur, kryetari bashkisë së Korçës, Soti Raqfilo, ngriti alarmin për mungesën e lëndës drusore. Ne plotësojmë të themi diku 10-15% të nevojave të banorve të qytetit dhe të fshatit për druzjaj. Ministri Aberinda Balluku ka paralajmëruar shtrëntim të energjisë, por në familjen e Qemal Hazislarit, krize e çmimeve ka vërfëruar buxhetin. Kosto e jetesës për këtë pensionist është shtrëntuar 2 fish, ndërsa nëse rritet edhe energjia, a i thot se në dimër nuk do të mund të ngrohet. Me korint, me kondëshin e kam. Po, thuet që do rritet shmimi. O... Si do ja bëni? Po, si do ja bëni? Me ku e të do flimë? Po të nga prishet e filoferi, në të të shkatërojnë. Nga e në tjetër, qeveria ka paralajmëruar rikthim të paketës e rezistencës sociale, e cila është vetëm 30.000 lek të vjetre gjdo muaj. Kjo shumë për pensionistët është e papërfilshme, pasi nuk mjaftones për blerin e ilaçeve.